E ta që i kam disa pyetje, inshallah do të na i përgjigjesh. Po si të janë të leta, po si të janë të rënta, jo. Kam disa pyetje këtu. Kohën pas luftës si e keni kaluar? Çka keni vepruar pas luftës zakonisht? Si ne shqiptarët i kemi pak a shumë dy histori, para luftës dhe mas luftës. Po tash u bën para luftës dhe mas luftës. Neve gjeneratat. Jo, po jo, veç jo se kjo. E tash kur të mbaroje karantina, kena me bojnë qezim, ho, çka ke bojnë gjatë periudës karantinës. Po pas luftës, elhamdulillah, Allahit shëqyr, elhamdulillah, u mora shumë me shëqatat humanitare, në shpërndarje të literaturës, ndërtim të shtëpijave, restaurim të gjamijave, përkrahje të studentve, shumë aktivitete jemi munduar me bon, me shëqata kemi bon, kam shku, ku është ma keq me shëqata, se nuk shkoj ke gjithë kushe, unë e disha, nga se terenin tonë kam ditë, edhe gjamijat ka janë djegi, ka janë damtu, kemi punuar me disa shëqata kam punuar, me siguri me 5-6 shëqata, shpërndarje të artikuj ushqimor, veshmbatje, përkrahje jetimave, fukarave, skamnorve, shtëpia kemi marrua afër 70 shtëpi jam angazhuar për ndërtimin e tyne në Kosovë këtu. Mandej këto në Kosovë, mandej si e njofta dhe Shqipërinë, se ne tani në Shqipëri më ra me bon shërbime dhe në Shqipëri pak e një muaj e gjysë. Elhamdulillah edhe atje aktivitete, po atje ma ndryshe tani. E këtu në Kosovë, këto i bon, i punova një 7-8 vjetë, 10 vjetë, jem angazhua me, e bleva një fugon, kombi, një Ford, po të madha, që ka tavanin e naltë. Edhe e mbusha me material, dhe ku ka fshat, ma të keqë, shkojsha, kjo më aktivizoj situata që ishte atëherë, më aktivizoj edhe me boni ma të shkathtë, dhe boni, me boni që t'jem edhe ma i njoftun me situatën dhe populatën tonë. A ka pas rast o që në kishkun shoqata dhe ti kanë mshel dyrë, të kanë larguës, të kanë ndimue, për x arsye? A ti pas rëziku në kuptimin dështova që tu? Asnihirë. Unë s'kom pas asnihirë, se dhe shoqata të kanë ditë që jem vetë humanist. Dhe më thonë, s'kom pas të ndoni shoqatë pag mujore. Adin, që t'jem në shërbimin e tyne. Ka pas disa shoqata që më kanë thonë, qëndroni me neve. Mrapa flamurit tonë. Po, të më thonë, qëndroni me neve. Unë ato s'kam pranua, kam pranua vetëm ju kam thonë se ju keni ardhë me ndimu o këtë popull. Unë jem e vlatë biri këti popullit, unë e di ku e qoj. Edhe jem i vetëdishëm, se unë jem i shkëlluar në Arabi, unë jem ka një vetëdishëm si datë shoqat prej cilit shtetë ka ardhë, edhe që ka mundet me servua këtë në vendin tonë, apo me shërbyje. Elhamdulillah, s'kum pas asë njëherë problem. Pyetja tjetër, Roqë, a vëzit ogja makinë, edhe a vëzit shpetë? A është i disiplinu në komunikacion? Vëzit i makinë, në heret vëzit i makinë, që 45 vjetë. Ke pas në aksidente, jo? Aksidente, kum pas dhe njerë tetëshe në rrugë, kështu. Dopë. Po, tash më veç mosha ka kalua, kur kam pas moshe në rej me i grah makines shpejt, s'kam pas makinë, se kushte s'kam pas. Dhe ka pri fati që ashtu, që caktimi Allahut subhanahu teala, nuk kemi qenë me kushte të mira, për me pas makinat të mira, me nëzi makinat vjetra, makinat shkatrume, i nëreqme, aniknit e mekanikt. Dhe më thonë, asë njëherë se kam pas makinen, të rejë, dhe më thanë. Nuk po ankohëm prej këti aspektit, po po du më thanë që, alhamdulillah, tash e kam një makinë që të benzin që e kam, edhe kjo është i vjetruëm, ka kalue afer gjysë miliani kilometr katëror, po në barën, alhamdulillah, po në shërben, edhe na për i shërben, për i andrëm ato vojnët, ato që ka duhet një andrua, dhe alhamdulillah, nuk kam problema jo tash, inshallah, dhe njëherë më shkonë mendja dhe unë me pas një makinë, me pas tre, për shumë.
unë ima ku mos muzike. Po, ama nuk e shumë, tani më nuk e shpresoj shumë. Ndoshta, unë prej kushteve të mija jo, se nas, dikush ka mëndu që kemi kushte shumë të forta, personalisht mund, ka thonë. Me ke qardje, po thamë, për njani një herë ka ardhë vizit këtë të une dhe më tha, hoqë, që të banësh, thash po, thash që të banëj. Thash pse? Vallaj, kam mëndu, tha që ti e ki e shpinë, shtëpinë që të kushton 1.000.000 euro. Shka po di shmendja njerëzve që ka në kënina. Ka dhe që i keq kuptojnë, kjo thotë shpia, gjatë shpia, ne kemi bon, deri tash, dikur 100 shtëpi, dhe prej kur kam fillu mas luftës, edhe në Shqipëri kena bo shtëpia dhe vazhdojmë të marim shtëpia, inshallah dhe këtë vit kërme me maru 2, inshallah, ju për i shifni një YouTube atje për i qesim, së këna punojmë me shok, me vlazen, nuk jemi të kyqun me organik shtun shtetnore, me TV-ja, me kësisen, nësë kemi punë shumë, qka bojmë i bojmë për hatër të shoqëris, i qes një YouTube që ta din, ku po investojmë, ku për i qëjmë, lekt që po na nimon dikush, dhe tha, këtu jeton, ai ka mendu, ka keq kuptu, ai me një mënyrë, thot, ku më ditë qka i ka thonë mendja, thot, ki masi, a një ka punu me shpia, pa leve qëfar palati, ka keq përdor dhe një pasurit që qatës, ose, Allah i në rujtë, na umytëm të e thënë popli, të luni duart, pastroni sofrat, biloni ju kom thonë një herjof sofrat, po pastroni e sofra bezin, atë bezin që e vem në këtu, kosovaret mbi sofrë, e thëmë sofra bez, bezi sofrës. Ushqenu me Allah, Allah i në rujtë, se ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Allah i e malkon e robin, lanë Allahu sariq, e malkon hajnin, hajdutin, e vjedh një kokër vez, fëtuk ta jedu i këputët dore. Kujdes edhe vetit, i thamë, edhe kujdes kret dhe kush për në dëgjoni, ushqenu me Allah, në pasunin të tjetër kuj, kujdes. Pytja tjetër është, a shikon o gjatë televizore dhe... Po, TV në shikoj, lajme shumë shikoj. TV e shikoj edhe botën e kam mrenda, dhe më thonë me satelite, kam televizorin satelitor. Normal, me Arab që i ndëgjoj, kretë shtetet. Ma shumë që kam dëgjua Al Jazeera-n, se kam qef prej kur ka dalë. Edhe më kone kam bëha vizit Al Jazeera-n para 7-18 vjetëve në Doha në Katar, kam lypë prej Jazeera-s me pas ligjerata në gjuhën Shqipe, prej atjejit. Mas e krytëm emisionin e Radio Kajrës, se shumë më spone e për Al Jazeera, po su kanë kismet, e Al Jazeera-n e ka të dëgjohë shumë edhe ndëgjoj televizorin edhe marë shumë lajme, kur ka interesant diçka një kënina, e shikoj edhe i inqizoj, edhe i shkruj. Statistika, marrë shifra. Po, marrë informata, marrë shifra, marrë statistika të ndryshme, se bota tash mas me njoftë, bota në është pak marrë të turpë. Se për para, më dheshin, kër kemi qenë nësë të dime, e vishim këtu verës, shok të mi, gjeneratës time, dhe dheshin, Arab të janë shumë të zi, bre hoqë. Se nuk e dishin bota, ku jetojnë zezakt, ku jetojnë Arab, ku jetojnë Aziatikët, kështu pyqin. Këtë ishtin që me një grupë. Qavo. Pytja tjetër është internetin, a e shfridzash? Edhe internet... Po, edhe internetin shumë e këqyri. Tash, internetin, po tash ma edhe në internet, po him edhe vetë me këtë ligjeratat në YouTube që pe i qitë një, ama internetin i këqyri lajmet gjdo ditë në internet këqyri. Gjdo ditë marë lajme në internet, marë lajmet që ditëshme, tash sidomos, që po kemi ko ma shumë në shtëpi edhe nuk kemi angazhim jashtë shtëpis, jashtë vendit, ta shë shikojmë ma shumë edhe kemi lajme shumë cuditshme informatat të zhvillimit, dvërfnis, të zulumit, loj shka s'ka se bota e madhe, ka njëherë që ka është më rëndësi edhe në përligjerata ju të regoj, se kur herë në fundit, në gjami, dje, kur ishim. Ju të regova për e zonin ka pëthiret, ka s'pëthiret, gjamia ku ka, ku s'ka. Ta shë elhamdulillah, dy shtetet ma diktature që kanë qenë bot të dyat kanë gjamia. Ta ju të regova dhe dje në Korejnë Veriore, ka një gjamin.
edhe ka tash xhami, po ajo është qelë para maheret, pa kam të regu edhe në tjera derse, në Kuba, ku Fidel Castro s'kalon kur me pas ezan, se kanë kundrështu shumë komunistat ezanin, elhamdulillah, jenë bosh kaktar, tre vlezën, tre shok prej Arabie Saudite, kure kanë bo vizit Havanën, Kubën, në kryqëtet Havana, e pastaj një grua ka pranu fejnë islame, edhe ka liru e shtëpinë, banesën e saj, u bo gjamia parë në Havana, të Kubës. E tash ka gjamin të mirë ka në Havana, në Kubë. Hullum tëj mund kësi sende, edhe këtu pëja japu në internetin në gjuhën arabe, këshyri dhe se atë gjuhën kuptëj celularin, veç ja shkru, i thëm, mesajit fi Kuba, hullum tu sa të dush. Si e cek e djenë ligjerat, ta tujt, kur pranon islamin për inë komplet, a e në Kubë, e ka pranu islamin e shëjtë ligjerat. A, s'ka, të hujt jenë të quditëshëm. Nështë ta zbohat monotonime për mende dhe njëherë me theksua. Në për Evropë, ose në Amerikë, jem kone kam vizitu e qendrën për njohje të fesë islame në Dohat, Katarit. Identike ka qenë edhe në Dubaj, se i njëti person ka punu aty edhe aty. Ka punu një doktor, profesor Bilal Philips nga Jamaika. A i ka pranu fejnë në Jamaikë, pastaj ka shkollua në Arabien Saudite, shkollë të mesme, fakultet ka doktorua, nëse intereson dikuj në qka ka doktoru, ka doktorua në jetën e Ibn Kudamës, prej ulemave të dinit islam, e unë kom nejt me ta, i ka 17 fëmi, i ka 4 gra, 17 fëmi, një ka Gjamaikës, 3 ka Arabka. Aje ka qendrën me i njoft të hujt me islam. Specifike të unja, si të prene islamin, bëhen sinet, mashkujt, femnat hinë në mbules, mashkujt lëshojnë mjekrat me njëherë, edhe jam synë, haqëllak i të qabës. Prandaj po thamë, kush po në ndëgjoni, po thamë, se ua duhet mirën, pëse për ja u duhet mirën, për ju thamë, se ndështë dikush me merë edhe në keqë përdorë, për inatë, më thotë, diçka dhe një fjalë, po s'keni nevoj, se hini në gjuna dhe me më përmendë për keqë hini në gjuna, prandaj, mos më përmendni për keqë, ma mirë në përmendni për mirë. Mbulonu të ashtë është Ramazani, kryu në urdin e Allahut. Vallahit mbulu me jeni matë mira se pa mbulua. Me ken, pa mbulua, me ken ma mirë, se mbulu me, i këshim lonë gjitha ushqimet gjatë tërë natës të zbuluara, po të gjitha i mbulojmë. Allah razjelsen, Allah i ndëroft. Pyetja tjetër që kemi, qëfar mendimi keni për shqiptarë dhe për Shqipninë, si zakonisht? Shqiptarët, unë vetë jam shqiptarë, habibi, mendimin e kam shumë të mirë. Na shqiptarët, po ma marrë mendja mua, me kërkoj fali ata që nuk e ndajnë mendimin bashkë me mua. Jemi populli kombi më i shkathët në Evropë. Dikush thotë se veç për çështje luftarake, sporte luftarake. Jo. Na jemi në gjendje, inteligjenca shqiptarëve nuk është e ulët e dopt. Po pse kemi me të kështu? Është këtë qeverisje edhe sundimi huj. Njëherë sundimi huj. Ajo s'do mend ajo punë. Se të hujtë të kanë majtë të pa shkollë, të kanë lënë pa stika qelë dyrët e studimeve, dyrët e zhvillimit, po t'i kanë mbyllë. Gjdo popullit që janë mbyllish, e lanshë kështu si kur neve që kena mbetë. Ama elhamdulillah, tash shumë kushi prej ndëgjuzve tanë nuk e dinë, për unë e di këtu gjona se tash i hulumtoj prej medjave shumë. Tash kemi mbi 900 doktorat Universitetit Prishtinës që punojnë në Europë. Që kjo universitet që nuk i ka as 40 vjetë mosh, 1000 doktora punojnë tyne në për Evropë. Mëndaj mos harroni se shqiptarët na dhe i kemi mbulua disa gjera. Ne kemi do burra që i njeh bota islame, 2 miliard popull në botë e njohin, na shqiptarët nuk i njohim. Muhammed Nasiruddin Albanin, kështë një shqiptarët a? Jo t'ju. Shqiptarët, çka bajnë në media?
sepse media që tërkush i kontrolon, jo vetë na. Kjo vetë qeverisje nuk është, kjo ketë qeverisje. Në nëse mi dhonë ato kokat që i kemi, mi dhonë medjave informatat bolshme, në sredinë Albani, kush është? Shuaj Barnauti, kush është? Dhe në vdes një artist që ka kënu kong, që ati i thajnë, i bëjnë mbrëmje komemorative. As nuk e dim as vetë që ka është kjo komemorative. Pse? Pas ka kënu kong, 50 kong, 100 kong, punë madhe. Që ka i bëjnë mediat? Këngëtari, thajnë, ka ngrit, ka shku e lartë. Këngëtari mush këtë Kosova e Shqipëria, mush këngëtari, këngëtari. Ja. Prej kongëve të regoni shka ka dalë. Nëse ka zhvillim, për janë njësi edhe unë po kënoj. Abdul Kadir Arnautin këshënje. Vehbi Suleiman Gavoqin këshënje. Askush. Atyne duhet me ngrit njërë shtetënore seminare. Tirana me ngrit për ata burra. Kush janë këta burra që 2 miliard populli njohit? Se nuk i nje këta burra vetëm bota islame, mos harroni. Këta burra i nje bot islame dhe krishterë. Para një 15 viteve kesha bujta një natë një Jordan isha, një dy javë ditë në pushim, e vizitova Sheikh Shuaib Arnautin, me familje isha. Bile ka pas atëherë gruan shumë smunt, hoxha Shuaib Arnauti, rahmet shpirti i pastë. Aje vizitoj Kosovën për disa vite këtu, erdi nejti. Si mësafir më duke të ka qeni bashkësis islame nëse zgaboj. E shkova bujnë të atje, se nejta dy javë ditë një Jordan. Atje ku, ku bëjsha pushimet zakonisht, se djali dytë atje diplomoj edhe atje shkojsha unë 3-4 heri isha verës pushimet atje i bëjsha me djali. E vizitova hoxhën, e ka bon tahkik. Seleksionim një libër të madh, 50 volume. E ka kontroluar. Kontrollim. Që kaq i lartë, 50 volume, disa një volumi trash, një ekzemplar. Qaj 50 shi, është shtyp 50.000 herë. Jo 50.000 ekzemplar, 50.000 komplete. Tha shkogja ku kanë me shku këto, tha në se cilin kontinent, tha ka 10.000 komplete. Nëmën të Shuaib Arnauti nga Shkodra. Në botën islame, shqiptarët, në botën islame, me cilin djetarë takohën atje? Me djetarë o fjalla, se nuk po folim ne për botën e qëbenjve, e barive, po folim bota e djetarëve, me cilin djetarë të takohësh atje, të thuash jem prej Shqipnis, Albania, se Kosovën pakin, njofin, po ne jemi shqiptarë. Albania, me një rendi t'i përmendin këta djetarët. O, Albania, Sheikh Albani, me një rendi Sheikh Albani të përmend. Pse? Se Sheikh Albani ku ka folë, si ta marim një libër dikusha një kënina, e ka bon vërtetim Sheikh Albani, ma nuk e diskutojnë atë libër, u kryu kjo puna, ka thonë Albani kështu, u kryu, amin. Në ato se njohim, Arnautin tjetër se njohim, Abdul Kadir Arnautin, ose Gavoqit. Edhe Gavoqi ka qenë, Suleiman Gavoqi, nga Shkodra, Vehbi Suleiman Gavoqi. Të të katërt janë bërë rahmet li, kanë vdek, inshallah janë prej gjenet live. Na jemi shqiptarët popull që jemi në gjendje me prodhua. Une mendoj, ndoshta gabim e kam, po s'po mendoj kështu keq për me lavdru kombin tim. Jo, po une kam bon hullumtim kretë botën shqiptare, Macedonije, në Shqipërije, Kosovë, kështu. Shqiptarët kanë inteligencë, mashallah, të mrekullushme, falë, shumicës që është fetare islame, me islam, është rujt inteligenca, se që kanë qenë amoraliteti maj vogël, pijë alkoholike maj vogël, harami maj vogël, një popull që s'ka shumë harame, s'ka shumë, është i shëndosh në kokë, o shqyë me halal. Ani pse kam i qenë popull i munduam me punë,
Jugoslavijë, komunizëm të Jugoslavijës, apo në komunizëm të Enver Hoxhës. E tash, inshallah, Allahu Gjellëshanuhu, unë të tham, inshallah, o tala, se cili prej kandit vetë mundohet të zhvillojë tokën e vetë, poplin e vetë të ngrite, mës të keqë menagjohet as ona politike, as ona ekonomike, mës të në menagjoje, mës të në dërigjoje kojtja, dëshira dhe egoja, po lëtë jetë arsyja dhe argumenti para neve ku përshkë. Me shqiptarët e Maqedonisë, a ki raport, a ki miqësi, a ki lidhje, a ke majtë tribuna? Ka majtë tribuna, kam ftesa pandër preme, por me keqë ardhje kam të ndalu me medalë në Maqedoni që 7 vjetë. Por në ryshe, kam pa tribuna, kam majtë shumë në Maqedonisë, me Jakub Hasipin, me Rahmetlin, një mikon, edhe me Zekiria Bajramin e Shkupit, doktorin, një mikon, në asin një, edhe me Jup Selmanin e Tetovës. Kemi qenë si një. Në Kumanov më rëthin, Bojanov që Preshev, Tetovë më rëthin, Gostivar, Ohër, Strug, ka kemi shku në për tribuna, kemi majtë në shumë vende. E tash, inshallah, përsëri lirohen gjonat, përsëri stabilizohet situata, e inshallah arrim suksese. Dhe një pyetje fundit, tash. Prej kur ja keni filluar xherimin, a marrni mend edhe a ke diçka interesante për Ramazanin, për dytëtet e Ramazanit? Ramazani është shumë, subhanallah. Baba para sa më vdek, tash 3 vite i kaloi baba jam që vdiq, 93 vjet ka i tu. Në bisede si për më tha, e, mërbir, inshallah të Zotit dalim me iman. Edhe në bisede si për Ramazan, se Ramazanin e fundit, unë i thash, mës me agjerua, se si e ti bon për agjerim. E kishë lëshu fizikisht trupi, kretë, se si e për agjerim, e nuk e lash me agjeru Ramazanin e fundit. E, mërbir, inshallah, kemi të Zotit, tha të rezervume. Thash, babë, sa Ramazane, ki e tha, kam tha 83 Ramazan atë e gjeru, prej 10 vjetë moshës. E une është ma qudita, une kam njësë ma gjerua prej moshës 15. Për një arsye, s'kemi pas do një bisedë, ku anë i një kështu e di në familje ime, se në moshën, dheri në moshën 17 vjeqare, kam qenë shumë i doptë prej shëndetit. Dhe më thënë, s'kam mujtë ma gjeruë, i dopt jashtëzakonisht çuditë shumë i dopt sa kam qenë edhe s'kam mujtë ma gjeruë. E majnë mend 14 vjeqar, klasën e 8 isha, i agjerova 18 ditë edhe usmuna. Mandej, masi e kreva shkollën fillore, atëherë mua fillova agjerimin prej moshës 15 vjeqare dhe fillova telebëllëkin, fillova studimet islame dhe prej atëherit mua fillova me të madhe. Kurse që e kam një qudi, shumë është një rasti që ditë shumë. Pas 2-3 viteve, ishim në Arabia, atëherë pa të shkuve, që më pas më siguri 18 vjetë, dhe po vinë 3 shokë të Kumanovës, me më vizitua mu këtu në Prizren, e po marrin mu me makinë, dy më duket, jo 3, po 3-ti nuk e di, po jo përmendi emnet, njani është, një vla Jani është i diplomuam, punon në bashkësi islame të Kumanovës, Enverë ka emnin. Mbi emnin ja kam harru tash, Enveri, nëse ndëgjon këtë ligjerat, inshallah në merë në telefon që e kam përmend, edhe i dyti një vla, edhe kjo i rrethit Kumanovës, po jetojnë tash në Shkup, Usame ka emnin, Usame Gjemaili, kjo është gjali Hoxhës, është para 3-4 dite bona telefon me ta, jemi në komunikim gjitha, aj është pak më i vjetër se une, po vinë me më bon vizit mu këtu në Prizren, e me mu bashkë po shkeb aforistogit me një fshatë. Ata këshin pas një shokë mas shoku, nuk e di kush, edhe shku më neve në ra atje me shku me bon iftarin aforistogit. Ta është edhe me thonë drejten e kom harro kur, po shumë në respektuun për Ramazan atëherë. Me siguri ka qenë 78-a. 78-a që atëherë dikur. 1978-a. Për e 40 sa viteve. Po se harroj kur, atje këshin 3 ditë mas pari bom iftar, pak disa petla, ne i thejmë kështu të pjekura, disa gjerët tolë të thjeshta, mas iftarit, u që me falem namazin e akshamit, në të kënakën,
se harrekur, mandej ne shtruan iftarin. E u knaqëm shumë, e mohabet shumë, e kishin një theks të gjuhës anë aty një prej anë si stogut, s'kini qenë kur na, ata kanë s'kini të na, si të kundër të mohabetet. S'kini hangër, ngran s'kini të na, s'kini hangër të na, ata ngran s'kini hangër, si të kundër të fjalet, u knaqëm shumë atë natë me këta dy shokët, po të tretin a kemi pas nuk e di, në tremi kanë. Kër u këthujem kënena, bujtëm këtu të na. Dhe unë bujtëm. I prita këtu. Se u këthujem prej stokut mas iftarit, kemi falë atje dhe të ravi me siguri, kam harru, kër u këthujem këtu bujtëm, edhe hangrëm si fyrin të nanë shpitanë këtu. Nesë na mas si fyrit, mështë ne kemi falë sabaj, ne kemi ra kemi fjetë deri ora 10-11 paradite. Dhe unë atë heriri, ata shokt dhe ata tri kanë qenë, nuk e di bile, nuk kanë qenë asa ta të martuëm, se janë pak më atë vjetër se unë, e tash përshkem, hajde edhe ti me neve, se përshkem në Kumanovë me bujt një natë. Tash edhe unë me tatu tje. Kërë bon ora 12 njo, sa kena më rinë Ferizaj, jemi ontu, në ka marë uria shumë. E kjoj ma i madhi për i neve, për thëtë, që dhe ta se uthtari ka të drejtë me hangër, kërë është uthtarë. Kanë me qesha ta me këtë këtë të ndëgjën. Uthtari tha e ka drejt me hangër. Edhe qka bëjmë në aham me këtë shku pjanit, me këtë vlau në samën, him me një gjëltore, o hangërëm drejt, ne u knaqëm në Ramazan. Ama me atë vin e uthtarit, që të lejohet me hangër uthtar. Po ma mirë ma gjerua. Në ka që dishim burë, hangërëm, mas i hangërëm, ajs hangër me neve. E marë menë si sot. Ishala është rahat, është në shëmir, ishala ishkon këj selam për meje, e përshëndesë edhe selamin, ja japë, selam aleikum Enver prej Orizares, edhe selam aleikum Usame prej Shkupit. Orizares Kumanova, se kom fjallën. Shkuam në Kumanov, në të ngronëm për Marak, po ta shkumenajt me këtë vlaun me Usamen, hajde shkem në Vnesht, kishe për këshirim Vneshten. A baba i Usamës Hoxh, kemi shkuar në Vneshtë atje masi qinizë dikura, dhe atje hangrëm rrush, rrush i pjekun ishte i vjeshtës, në shtatorë sigurisht, hangrëm edhe rrush, e tani nga friga si të rritë, kumi ata që i kemi hangrë, kumi më shefta, me i patha baba ta kare në banë, se s'ka kush hata në Vneshtë tonë, veç në atë di që kemi artë, kemi hangrë, kemi prish Ramazanin, e i më shefëm ato hangrëm edhe rrush, u këthujem për iftar tash nësë po për tregojmë që si jam ja gjerushëm, në krash e gjerushëm, hëngrëm edhe iftarin. Dhe a i hoqë bujtë ndër 7 natë dhe u këthujem. Kjo ke një rast shumë i qëditëshëm i viteve 77 ose 78, sakt nuk më e di fiksë. Allahu Gjellëshanu, isha Allah në mëson që është ma mirë. E kretë kështë në ndëgjuhet këtë ndashtën pak para Ramazanit me i kalëzhu këto gjera. Allah ju shpërbleft që po ndëgjoni e ju bënë fëtë rahat edhe nese nuk inqizojmë deri në Ramazan tjetër ligjerat, ka ligjerat atë viteve të kaluara kushtuar mujë të shenjë të Ramazanit. Allah ju ndimoft në mujën e bekuar, Allah ju rahatoft në mujën e bekuar, e u pafshim, e u dëgjofshim, e miru dëgjofshim. Assalamu alaikum vë rahmetullahi vë bërekatuh.